Në territorin e komunës e Vitis, kemi një numër mjaft të madh të fermave të dhive, ku janë mbi 12 ferma me 1230 krer dhij. Mirë po ne këto sot jemi në fshatin Gëshic, te fermerja Fatime Maliqi, ku arsyeja kryesore që kemi ardhur te kjo fermere, është se kjo fermere është e re dhe ka kur sukses mjaft të madh, sidomos në prodhimin e djathit të dhisë, që është tregu shumë i suksesshëm në rajon. Ne si drejtori jemi mundu dhe mundohemi gjithherë që të jemi pranë farmerve, t'ju ndihmojmë me këshilla, t'ju ndihmojmë me trajnime, po ashtu edhe me mjete. Kësaj fermeri ju kemi dhënë si një maqinë mjelse për dhi, ku besoj që edhe në tarmë nuk do të mungoj ndihma nga ana jonë. Në kuadër të programit, gjithsesi projektit shërbimeve këshillimore, përveç që kena bërë informimin e farmerëve, prodhuesve, gjitha sektorëve, domthonë me kohë, edhe në shpejtësi, edhe në cilësi, natyrisht kena bërë edhe këshillimin e tyre rregullisht, trajnimin e tyre rregullisht, domthonë komplet në mbashtimin e kazhe shtëpiak, në këtë rast edhe për mbashtimin e dhive. I kemi njoftuar edhe me rastat më produktive, edhe me preventiven që ata duhet ndërmarrin, edhe me përpilimin e ushqimit edhe balancimin racioneve ushqimore, mikroklimen, procedurat higjenike në shtallë, çfarë duhet ketë, domthonë çfarë parametra shtalla, procedurat apo praktikat e mira të mjeljes e kështu me radhë. Jam një fermere një firmës dhive, kom fillu me këtë biznes që 4-5 vite, njerë kom fillu me 2 krerë edhe të fillu të e pot arsyshme që janë produkti shëndetshëm, kom fillu me rritë numrin e dhive, ka fillu më rritë edhe prodhimi qumshtit, kërkesat e qumshtit e djathit, tash kam startu me një biznes taman, biznes familjar, edhe po vazhdoj dhe po menoj në tarmen me arritë halo ma shumë. Është fitim prurës, është i shëndetshëm, i baj disa loje djathit që janë shumë të kërkum. I baj dhe loje me magdanoz, me origan, me biber djeks edhe djathin tradicional të bardë. Kërkesa ka të shumëta, mjaftu shumë nuk kam për treg, cilësia është shumë e mirë dhe besoj që në tarmën do të arri me rritjen e numrit dhive dhe kërkesat e qytetarve të imbuljaj.
Tash veç është koha e vjeshtës, tash këtu edhe kanë edhe do të ditë kullus jashtë edhe do të me ju siguru shqim edhe në përmrena. Do të një kujdes pak ma i veçanë, se ajo në fushë e janë ato qka e donë. E tash të përmrena do të mu kujdes pak ma shumë qka pe ushqim na. Edhe është sezona e barsimit tëne, tash për momentin janë barsat gjitha. Edhe kanë në fundin, në fillimin e shkurtit këtu veç janë shtuot numri tëne. Dhe shpresojnë të armën që të prej këtojnë 200 do të arri virën e arshme. Edhe shpresojnë që do të mbuloj një sasi të njerëzve, të kërkesat mija. Se unë tash sa kam kërkesa, për dok nuk të kam. Se unë është edhe i shumë i kërkum, për edhe nuk muj me mbulu me këtë sasi qumështit sa kam. E në të armën shpresojnë që pak prismi edhe ndihim ma shumë, edhe na kanë përkra, edhe me trajnime, edhe me disa mjete. Po shpresojmë të ardhmen edhe diçka ma shumë, për me arrit na ma shumë. Unë këtë biznes e du, e kum dasht, edhe e du natyrën, e du punën, edhe kam qef me vazhdu, edhe e baj me gjithë dëshirë. Këtë biznes e kemi njësë me shoqën bashkë, me dy krerë dhivë, tash kemi kalu mbi 110 krerë i kemi tash, për momentin, e kemi pas gjatë verës 200 krerë, po menoj me rritë firmen, hala ma shumë me krerë dhive, edhe me startu hala ma shumë, kurse me punëtor e kemi pas edhe një punëtor në lokale tje, tash të edhe një këto e kam, po menaj me rritë edhe me zhëru këtë biznes, se shumë i vlefshëm, shumë kërkesa klientve, për qëmpsht, për djath, e tjera. Deshta me cekë edhe rrymë nuk e kam këto të firma. Është lartësia 520 metra. Kemi kërku ndim, po nuk u realizu dhe tasht. Edhe tasht po prismi. Po prismi për njerëzve sen, për komunës a dishka. Edhe sylbata dhe rrymë këto është puna ma e mirë, ma e letë. Për dhimi, mjelësën e dhive. Se me agregat nuk pja në këpja vlenë, ta është presë më ndinë.